shqiptare me gas. Janë ata që as efektiv të tyre nuk i mbrojnë. I nxjerrin përballë turrave të tepullit virmi, jo më. Prandaj ne kemi 2 vjet e 3 muaj që rrim në shesh. Ndërsa për Shqipërinë, dojtë për qytetarinë, dojtë për ato të cilët e besojnë vërtet. Sepse Shqipëria të doli njëri. Dhe tani shqiptari ka ardhur në maj të hundës. Kështu që duhet të kenë kujdes ata zotëritë e pushtetit. Nuk ta jep qeveria. Nuk ta jep asgjë tjetër. Ta jep vetëm zemrën e fortë edhe me fat keq. Që vdiq nga dhuna e policisë. Nuk shuan të gjithë. Ai që nuk do ta uli kurrizin, rrit drejt edhe ju betohen ka frikë pushteti. Kur qytetari rrit drejt është. Unë njëri i vetëm isha. Sikurse të gjithë ne, 40 vetë. Me laptop, me celular. Mi do ka dhe një gjë, që besoj e ti në gjithë, se jam unë i mënqur se ju t'ja u them, që kur dhuna shtohet, pse, kjo posur është. Por do t'a bëjmë këtë edhe në emër të të ardhmes. Sepse qofse qenë masive, ka qenë një protest cilësor, që i ka shkatëruar pushtetin e Ramës, gjithë janë në të ardhme, më këta. Qytetarë, më të ka dhe të majtë shumë që janë në të ardhme. Ndërkombëtarët, të qeshurat, edhe lonë, edhe emocionet e forta. Dhe ciklisht këtë donë të rëpëzonte diktatorut si i vëllive që t'ja. Sepse s'ka lind zhatik si e Rama t'i uli kokën shqiptari. Jeni shqiptari krenar si pite Shqipës. Dhe ta kam në këtë qarpër që kemi kryeministër. Kemi hapur derën kujdo, sepse në fund fare të gjithë e dim, Gjirokastër është një qytet i traditës i kulturës dhe i artit, të gjithë e dim që arti i përket të gjithëve. Dhe ka një problem shumë të madh, përse ai njeriu me qitjane që kemi kryeministër sulmoi artin. Sepse teatri, po jo vetëm teatri, gjithë artet kanë lindur nga nevoja e brendshme e njeriu për të thënë të vërtetën dhe vetën. Kështu teatri, muzika, kënga, vallja, piktura, skulptura, gjitha kanë lindur nga nevoja e njeriut për të thënë të vërtetat dhe vetat. Dhe një njeri që nuk i do të vërtetat, siç është kryeministri jonë që vetëm gënjen, dhe të gjithë e tim që gënjen, dhe ai pap gënjen, sepse çfarë i bësh aty? Pikërisht këtë do të vriste. Do të vriste të vërtetat e qytetarit, të vërtetat tona, të gjithë tu bashkë. Që nuk kemi frikë ta shohim njëri tjetrin në sy, si kryeministri që si rri syri naks, e nuk shef asnjë njeri në sy. Dhe kjo vjen sepse është frikacake. Dhe dim të gjithë se sa frikacake është ai. Kurse ne nuk kemi frikë ta shikojmë njëri tjetrin në sy. Nuk kemi frikë ta themi të vërtetat njëri në sy. Prandaj Alianca për mbrojtjen e teatrit ka qenë një rezistencë e jashtëzakonshme për 2 vjet e 4 muaj për bitave tani avash avash. Derisa e quam në atë pikë këtë karakatin antikombëtare, antishqiptare, që është kryeministri me gjithë shpurën e vet të lodhur. Ja thot shikoni ministrat, ja thon shikoni çik deputet e vet se sa cop janë shkretët. Për të treguar edhe një herë se çfarë i bëm atit. Faktikisht, ai burri atje që mban vetëm për të fortë, u detyrua të hapte varrin e vet politik me prishjen e teatrit kombëtar, sepse tani është i vdekur politikisht. Dhe këtë ja u them unë që është i vdekur. Ka ca mekanizma gangsterësh edhe policësh të lodhur, por nuk ka asnjë lloj fuqie mbi ne. Edhe kjo po e çon në grop. Ne e çuam në grop. Sepse ai nuk mund të duronte dot të vërtetat e artit, dhe ai nuk mund të duronte dot që ca njerëz që besonin te një gjë, që kishin një zemër të fortë dhe një mendje të kthjellët, ta shkatërronin për 2 vjet e 3 muaj. Nuk e pranonte ai dot këtë. Dhe preferoi varrin e vet politik, sepse dha teatri u varros ai politikisht, vetëm që të dilte tek ai vet për një kalamani të keq. Sepse ne nuk kemi një kryeminist.
Ne kemi një mësues vizatimi, se artist nuk është. Artisti nuk vlerësohet nga diploma. Artisti vlerësohet nga ajo çka bën. Dhe ai po vreca ka botër jetën e ziu, si pikrar. Dhe unë kam qenë për skulpturë, besme, e di shumë mirë se sa i paftër është. Dhe çfarë bëri ky zotëria? U harrucos, u zhapikos 20 vjet në politikë për të ardhur në krye të vendit për të nxjerrë mbledhjet e veta ndaj popullit shqiptar. Dhe edhe nëse më ka edhe të majt Gjirokastrit shumë mirë që ka Gjirokastrat majt të më dëgjojnë, ja u them atyre të parët. Ata që urren më tepër Rama jeni ju o socialist. Jo mua s'ka çfarë të bëj. Mua më dërgon 30 forca speciale që 30 më tepër forca speciale sa unë. Juve po e veshkelmi në fyt. Gjithë shqiptarëve. Një kryeministër që ka vajtë dera fermerëve, pedagogëve, studentëve, mjekëve, infermierëve, artistëve, kujto. Pse? Sepse ai gjithë qelbin që ka brenda në zemër dhe unë i njoh mirë, e njoh që fëmijë. Gjithë qelbin e nxjerr tani që erën në pushtet. Ai urren gjithçka. Ai nuk do fëmijën, nuk do nënën, nuk do babën, nuk do bashkëshorten, ato biznesmenin që ka marrë për grua. Ai nuk do asgjë, ai urren qytetin e vet, ai shkatërroi Tiranën. Dhe si shkatërroi Tiranën kryesekretar bashkie, po shkatërron Shqipërinë tani. Dhe besoj kjo është e qartë për të gjithë. Është njëri që i nguli thikën mas shpinës Kosovës. Ati populli bukur atij që është larë në gjak në shekuj për të arritur pavarësinë. Dhe çfarë bën? Me një ministër të brendshëm si Pjat Zaciki, i ziu, që vetë lëshon kundër shqiptarëve u futet në shtëpi në 5 mëngjesit me gaz, gjë që nuk e bën na serbët në Kosovë. Do të kapatiset policia e shtetit dhe Ministria e Rendit si një hajtut bicikletash që rrin 4 mjeset e cevit prezentiki ai që t'i vjet bicikletën, kjo është shumë e turpshme. Shikosh ministrin e ditë jashtëm, si Oliver Twisti, që i thotë do vajt Covid mirë dhe i qikse sungova. Shikosh ministrin e arsimit, një karakatin më vetë. Atë deputeten që keni pasur që e keni votuar këtu Mirela Këmborën, se Këmborësh, ai nuk është Kumbara. Që dhe ndahet mënd një histori dhe kjo tjetra. Kjo më mirë mërë pice. Si e ka kjo? Pizza Margarita. Ministret që prishën teatrin kombëtar. Ministret e kulturës që prishën teatrin kombëtar. Pra gjithë kjo band, jeta rrugeqër, se se janë as... Ora e veri ta themi co bënde diktatur, ta asë diktatur nuk bëjnë dot. Këta jenë që t'i thush që kërëve. Gjithë këta do vazhdoj akoma t'i mbështesi Gjirokastra? Do i bëjmë pyetje si qytetarë? Mbështeten më këta horra? Këta rrugaqë? Që kap qatë kafësh edhe bën lidhe liqë? Anë kundër kap qatë kafësh? Pas sot i qikë për para se t'nisë që aportum ministrin e lorur të brendshëm, që se pyet më njëri. Me gjitha dhe drejtore përgjithshëm të policisë. Kemi po një lloj. Desha ta ngre këtë moral të njerëzve të cilët nëse çdo ditë do ta ktheni protestën në institucion, një ditë t'ja falësh, një orë në ditë demokracisë. A ja falni ju apo rrini pa bukë? Një orë në ditë. Ne kemi falur 2-3 orë në ditë për 2 vjet e 3 muaj. Dhe pse? Sepse është ngulitur aq keq poshtërsia dhe çmontimi dhe trushtarja, sa që ne po vuajmë gjithë ato që kemi vuetur në shekuj. Çfarë duhet të bëjmë? Do lëm në gjurmën tonë, s'do e ndrojmë, po ta lëm atë gjurmë që kemi në dorë për të ardhmen e fëmijëve tanë, edhe të paktën të ndihemi që bëm diçka atë që e mori. Neve se shumë pyesin i lodhur, i çofare, qetë kemi bërë neve. E di pse? Kemi jetuar më mirë se njerëzit që kanë jetë në shtëpi. Shumë më mirë se kemi thënë fjalën tonë. Dhe kemi qenë të motivuar në çdo moment. Dhe kemi parë që një pushtet me 15 vjeta është tredhur nga ne. Dhe do të na kenë nga mbrapa, s'ka përfunduar. Nuk ka përfunduar kjo histori. Tani, neve vëllezër, që ta kuptoni ju, na sulmuan për të na vrarë. Dhe nuk po bëjmë këtu prava fare, se mua s'ma merrte mendja në botë o vëllezër, që ata do vinin në 4:30 dhe me një shpejtësisë këtër do na drejtonin automatikë, do na nxjerrnin jashtë, do fillonin rrëzimin e Kotinës kur ne jemi brenda. Me artist, e di çfarë ju bën juve apo jo? E di çfarë ju bën, ju zhdukin nga faqja e dheu. Dhe me që unë e ndjeva këtë, kam edhe një lloj vrasje ndërgjigje. Pse s'u organizova unë, se s'ma merrte mendja që do ishte një poshtërsir, një kajpësir e atij lloji.
Nuk ma mori mendja në botë që ata do vepronin si hajdut. Çfarë tregoj kjo? Kjo tregoj një frikën ndaj nesh, 2 që ne e kishim shkallmuar atë pushtet si shta Ngeritani që japëm varrin politik. Dhe 3 i nxorëm bojën, jo para shqiptarëve, se nuk është çështja e teatrit fare. Ju keni halle shumë më të mëdha se teatri. Po teatri, BMA-ja Asbergu, ty jeni poshtë. Ju duhet ta shfrytëzoni teatrin dhe me teatr t'i pini kokës pushtetit. Se qa përvajsoj teatri? Teatri umblodh, shkelja e kushtetutës, vjedhja e pronës publike, mbjellja e parave të drogës, dhe në fund rënja e sistemit drejtësisë. Pse? Na sulmua ne, e pati ju të tërë në për televizor me forca Renea. Ç'pun ka Renea me artistët o vlezër? Ne ka me ligj, e kanë kushtetut. Ç'pun kanë ata me ne? Ministri ka kryer krim, është kriminal! Ai njëri do na ketë nga brapa, le të justifikohet në parlament si ta doj, ku ta doj, ne jemi këtu dhe po të ketë ftyrë, le t'i sjellim policët dhe përballemi. Ai njëri nuk ka ndërgjegje njerëzore. Të çojë Renea kundër artistëve, e tha sot në parlament, që kishte informacione që neve ishim të armatosur. Zoti ministër, të ftoj publikisht. E para duhet nxjerrësh kush ta dha këtë informacion, e dyta bën ndonjë thirrje ti për tikur ne, e treta pse ti fillove të shqëmbësh teatrin me artist brenda. Po sikur ato eksplosive që ti mendove se kishim plasur, nëse i kishim ne, e kuptoni që kam bërë apo jo? Kam bërë atentat në mes të ditës, nuk bëhet fjalë për ne. Vëllezër, ne jemi të shpëtuar. Jemi të shpëtuar se jemi bërë figura dhe na mbështesin nga jashtë. Problemi janë njerëzit, nuk jemi ne fare, ne s'kan që na bëjmë. Pre nesh janë të tmerruar. Të tmerruar, i nxorëm nga koka, nga mend e kokës. Dhe dyta është, kryeministri tha që nuk shkuan forcat Renea para 2 ditësh. Ky e pranoi që kanë shkuar por që ka marrë informacion. Dhe që i paska thënë pronari Godinës që të vi, pronari Godinës, ju ta kuptoni se s'keni pse ta dini, nga Ministria e Kulturës kaloi ke Bashkia e Tiranës. Pra Bashkia i tha shkos braze. Kujdes, nuk ka dokumenta, teatri është pa hipotekë.